Këtë të diel të dyqeshorit votohet për të zgjedhur drejtuesit e rinj në Lugin të Preshevës, një fushatë e cila ka nxitur po ashtu jo pak debate edhe për gjuhën e përdorur ndaj shqiptarëve nga shqiptarët ndaj njëri tjetrit me analistin Uri Bexheti, një host mirë zhvillimeve politike atje ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen zoti Bexheti, kënaqësi që jemi me ne. Dhe për mua është kënaqësi që flas. Ju falenderoj për kohën dhe dua ta nis më një herë me pyetjen, meqense jemi vetëm pak orë para zgjedhjeve me shqiptarët në Lugin, në fushat kundër njëri tjetrit apo bashkë kundër serbëve. Si e keni parë ju? Të përsarë si gjithmonë dhe në ndim as Tirana dhe as Prishtina. Më mirë është me lanë në termalin e tyre, që të gërojnë vetë, i din halët e tyre dhe kështë qenë gjeja më e mirë. Kësaj radhe, ndërhyrja nga Kosova nuk besoj që dhe sillë dhe një rezultat të këndshëm, sepse janë nda në dy tabore shqiptarët atje, një tabor që mbështet zoti Kurti, pra këshilltarët e ti, këshilltarja e Kurtit, zonja Cinani, dhe po ashtu një këshilltar tjetër i zërën skrimnisit të zotit Kurti, që është këshilltar... Zotit Mustafi. Bravo, falenderit shumë për ndërhyrjen, dhe të tjerët e lanë me njani. Kështu që dita borët dhe të nxjerrin një rezultat, Asambleja Komunale e Preshevës, ka 38 asambleist, mbështish grupacione që nxjerrë ma shumë asamblis për shkak se ligjit zgjedhor i serviste ma specifik, kush merë 21 temi deputet lokal e bërë edhe kryetar në bashkisë.